Teksa më parë ishte tabu të flisje për marrëdhëniet seksuale, duket se në ditën e sotme asgjë nuk është më e ndaluar. Mosha e tretë, të rinj, madje edhe fëmijët kanë kuriozitet të mësojnë akoma më shumë. Por në gjithë këto informacione të marra, sa prej tyre janë realisht edukative? Kjo gjua e ligjërimit të seksualitetit nganjëherë bëhet një gjuhë shturur alabakësh dhe një gjuhë rrugaçësh. Duhet të rregullojmë strukturën e informacionit i cili ndikon në formimin kulturor dhe edukativ të tyre, nga ajo që her pas here ndikon në shprishjen si thuash të kulturës seksuale, dhe është e parakoshme pjekuria seksuale, është ulur mosha e fillimit të aktivitetit seksual, ka arritur deri në nivelin 14% të fëmijëve të klasave të nënta e më lartë që e fillojnë aktivitetin seksual. Shumë prej tyre nga pukujdesia apo mungesa e informacionit mbesin shtatzëna. Mbesin shtatzëna pasi nuk i din rreziqet e kryerjes së marrëdhënieve pa mjete mbrojtëse dhe si pasojë rrezikojnë të abortojnë që në moshë të vogël. Vajza shumë të vogla bëjnë abort për shkak se lirën shtatzëna. Mendoni një vajzë 14-16 vjeçe ka bërë abort. Pasojat e abortit janë të jashtëzakonshme, janë të llaktashme. Shkulësh një pjesë nga trupi i femrës për shkak të një mendje lehtësie. Prej sheku e shoqëria shqiptare është patriarkale dhe maskiliste, duke konsideruar botën të meshkujve dhe diskriminuar gjinin femërore. Kjo gjë vjet re në punë, në familje e deri në momentin e ngjizjes së fëmijës. Sipas një raporti të Instatit, 60% e aborteve që ndodhin për shkak të diskriminimit gjinor, pra zbulohet që fetusi është i gjinisë femërore ndaj ndërpritet shtatzënia. Një pjesë e madhe e aborteve në shoqërinë shqiptare bën janë aborte selektive. Ky është abort kriminal, kur bën gruaja djalë, babai mburret në lagje, bën festa, kur bën vajzë është qik timid, i drojtur, në qikësi me kokë të ullur, nuk e duan vajzën, sepse ajo ka probleme, do ta martosh. Shikoni që sa e frikshme është. Kur flasim për diskriminimin dhe pabarazinë gjinore, fillon që në barkun e nënës. Që aty fillon alarmi, është femër dhe duhet, ku dim çfarë duhet bëjmë për ta hequr atë se duhet jetë me patjetër mashkull. Është e drejta e njeriu të ketë fëmijë sa të doj, ose të mos ketë fare po të doj. Kjo nuk bëhet nëpërmjet abortit. Bëjnë abort edhe i hyn prap punës për të bërë fëmijë derisa të dalë djalë.